Ebu Hureira transmeton se profeti Muhammed a.s. ka thënë: Një dit, një qen po sillej rreth një pusi, pasi e kishte kapluar etja për vdekje. Atë e pa një femër imorale prej Beni Izraelve. Ajo huqi këpucën e saj, dhe me të i dha ujë qenit, derisa u ngop, dhe për këtë vepër ju falen mëkatet. Kjo grua me këtë vepër u bën nga banorët e Xhenetit. Po ashtu përmendet se një grua torturoi macen, dhe për shkak të kësaj vepre, Zoti i madhëruar e bëri nga banorët e Xhehenemit. Mëkatet e mëdha shkatëruese ka mundësi që Allahu i madhëruar t'i falë për shkak të disa veprave të pakta vullnetare. Njëriu nuk duhet të përçmoj punën, sado e vogël qoftë ajo, sepse ndoshta në atë vepër të vogël mund të fshihet shpëtimi dhe fitoria për në Xhenet. Edhe tek kafshët ka shpërblime. Të mëshirshmit, do t'i mëshiroj i plot mëshirshmi, Allahu i madhëruar. Inkurajimi për të treguar bamirësi me njerëzit, sepse nëse falja e mëkateve dhe mëshira arrihen duke i dhënë të pi ujë një qeni, atëherë dhënja ujë një muslimani, pa tjetër, ka shpërblim më të madhë. Në hadith shihet rëndësia e dhënjes ujë. Gjithashtu në një hadith është përcjell nga i dërguari i Allahut alayhis salam se ka thënë: Sadakaja më e mirë është dhënja e ujit. Vëlla dhe motër, Islami na mëson që të jemi bamirës me të gjitha krijesat. Prandaj duhet të jemi të kujdesshëm dhe nuk duhet të nënvlefsojmë asnjë vepër, se nga ajo vepër do të fitojmë Xhenetin ose Xhehenemin. Zoti na ruajt.